stop diskriminimit, stop favorizimit të bankave private, ishin disa nga parullat e vjetra punojnësve të postës së Kosovës, të cilët protestuan para Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale për anulimin e tenderit për shpërndarjen e ndihmave sociale përmes postës së Kosovës. Është e pakuptim. Praktikisht ja pasi sqarim e marrëveshjes nga ana e ministrisë, Mirëqenies Sociale duke marrë parasysh se nëse skema shpërndahet përmes zyrave postare të Kosovës, kjo ministri përkatësisht qeveria e Kosovës përfiton mbi 300.000 euro. Kjo ministri jo vetëm që i ka ikur nga nënshkrimi marrëveshjes që është hartuar së bashku me postën e Kosovës, por ka hapur edhe tender për shpërndarje të skemave sociale, ndihmave sociale, e në këtë tender ja ka pamundësuar postës të marrë pjesë. Në këtë mënyrë ka shkelur nenin 9.4 të ligjit të përkullimit publik. Protestuesit u shprehën të vendosur që të vazhdojnë edhe më tutje deri në realizimin e kërkesave të tyre. I bëjmë thirrje Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale që sa më shpejt të nënshkruajë marrëveshjen e finalizuar të arritur në vitin e kaluar dhe të ndalë procesin e paligjshëm tenderues për shpërndarje të skemave sociale. Zyrtarët e Ministrisë së Punës sot nuk u prononcuan në lidhje me kërkesat e protestuesve edhe përkundër insistimit të gazetarëve. Dje nëpërmjet një komunikate për media, Ministria e Punës ka sqaruar se rasti është duke u trajtuar nga organi shqyrtuesi prokurimit dhe Agjencia kundër korrupsionit.